Ndonë se vizita e saj në qytetin e Durrësit është bërë publike vetëm në përmjet rrjeteve sociale, Ministrja e Kulturës, Elva Margariti, ka prezantuar në këtë qytet një projekt mjaft ambicios, që synon përfshirjen e amfiteatrit të qytetit në listën e pasurisë njerëzimit UNESCO. Këtë fakt e ka bërë të ditur vetë Ministrja Margariti në përmjet një postimi në faqen e saj zyrtare në rrjetin social Facebook. Si pas postimit, të shoqëruar dhe me disa foto, qëllimi i vizitës e saj dje në Durrës ka qenë projekti ambicios që zonën e amfiteatrit ta përfshin në listën e pasurisë botërore në nëmbrojtjen e UNESCO-s. Si pas fotove të publikuara, fillimisht Ministrja ka zhvilluar një takim me kryetaren e bashkisë së emëruar të Durrësit Emiriana Sako në zyrën e kësaj të fundit, ndërsa më pas, së bashku me kryebashkiaken Sako, kanë vizituar zonën e amfiteatrit, nga ku ka deklaruar se po hartohen plane restaurimi dhe rijetëzimi për trashëgiminë kulturore të qytetit në mënyrë që jo vetëm sitet arkeologjike dhe historike të Durrësit të dalin në dritë, por dhe asete turistike dhe ekonomike. Bashkë me plagët e tërmetit, së bashku me bashkinë Durrës do të shërojmë dhe disa plagë të qytetit. Paralelisht, me planet e rindërtimit të banesave të dëmtuara, po hartojmë plane restaurimi dhe rijetëzimi për trashëgiminë kulturore, që Durrësi të mund të nxjerrë në dritë asetet e tij jashtëzakonshme turistike dhe ekonomike. Zona e amfiteatrit është një prej tyre. Synimi ynë është që këtë perë, ende të fshehur, ta përfshijmë në listën e trashëgiminisë botërore në nëmbrojtjen e UNESCO-s, shkruan Margariti në statusin e saj.